lingujt e muzikës janë ata që e kanë shoqëruar që nga fëmiria e hershme. Klejta Bashota, pasionante e muzikës, është vetëm 13 vjeçare, por me zërin e saj po mahni të gjithë. Quhem Kleda Bashota, jam 13 vjeçare, mësimet i vjoj në shkollën Ismet Raci në Klin, në klasën e 8. Muzika ka qenë pjesë e jetës time qysh nga mosha 8 vjeçare. Gjithmonë kur kam qenë e vogël kam këndu në për evente familjare, në për mbrëmje e shumë tjera. Po ashtu talentin për muzikën ma ka zbuluar profesor Rasim Goshi, të cilit jam gjithmonë falendërues edhe që ma ka përkra në gjdo haptimin muzikor. Po, unë kam të lansuara në kanalin tim zyrtar në YouTube rreth 10 këngë. Disa për tyre janë Drenica ime, Balad për Muj Krasniqin, e pastaj e kohën e fundit kam filluar të këndoj edhe në gjuhën frenge, si që është kënga ime fundit Voila nga Barbara Pravi. Ma shumë unë këndoj nga muzika klasike, ku së fund me kam kënduar edhe këngën O Sole Mio, e cila është një këngë në gjuhë të huaj. Klejda se fundi kishte qenë edhe pjesë e X-Factor Albania, ku kishte performuar një këngë frenge. Unë kam marrë pjesë në audicionin në X-Factor, aty Alketa Vesiu ma ka përcaktu këtë këngë, pra Voila nga Barbara Pravi, por mosha nuk ma ka i leju që të vazhdoj më tepër në ato audicione. Ka qenë një ndjenjë shumë e mirë, kam kalu shumë bukur, aty kam takuar edhe Vera Grabocka dhe Alketa Vesiu, të cilat janë ftyra publike, edhe ka që një ndenë shumë e mirë, normal që kam pasur edhe pak emocione para se të performoj, por ato i kam kalu pasi që kam këndu. Përveç këti audicioni, ajo mori pjesë edhe në disa festivali ku nuk u kthyet duar thatë. Unë kam marrë pjesë në festivalin Lyra Fest, ku ka qenë një përvojë shumë e mirë muzikore, edhe kam fituar edhe çmimin interpretimi edhe kompozimi më i mirë. Klejda, për të vazhduar rrugtimin e saj e për të rëmbyer çmime, duhet të krijojë diçka të sajën. Andaj, kërkesa e saj është që ndonjë studio t'ia mundsoj publikimin e një këngë të re. Po, synimi im është që të marrë pjesë në shumë audicione të tjera, po ashtu edhe kam dëshirë që me kushtet tona të realizojmë edhe një këngë timen për me marrë pjesë në për festivalet të ndryshme, pasi që atje do të këndojmë me këngë timen pra edhe do të ishte qenë shumë mirë nëse ndo një studio na kishë mundësu me realizu një këngë të re. E kur pyetet se kë ka idol në muzikë, në mendje i kujtohen vetëm vajzat shqiptare që kanë ma gjepsur botën me zërin e tyre. Mua më pëlqejnë shumë Rita Ora dhe Dua Lipa, pasi që ato disa vajza shqiptare kanë arrit atë shumë në vendet të huaja, me qënë të publikuara në për vendet të ndryshme. Drenica ime hap jakullës derën se po vjen liria bashk me pramverën hej. Toke duga gjinit jo nuk bahesh tjetër se del bukare prap ga magja vjetër hej. Kam dhe pak barotësa, me djek balkonin prap, të
në shtatë kraj litë kanë, me mani zonin hej.